Thank you very much. We are here to present a series. It's a 5 presentation series. Sot e do nisim trajnimin prej prezantimesh. And it's entitled Leading the Students Beyond the Classroom. Edhe si tema e gjithë këtyre 5 leksioneve është udhëheqje e nxënësve përtej klasës. And our first meeting or first presentation is laying the foundation. Edhe ky trajnim I parë është si një themel gjithëve të tjerëve. Accordingly, we entitle this one as The Call to Spiritual Leadership. Edhe ne kemi titulluar këtë si thirrje për në udhëheqësi shpirtërore. Let's start with something that will appeal to you as educators, as teachers. Edhe le të nisim për diçka që është aktuale tërheqëse për ju si mësuesit. The force that may be the most important in shaping most leaders is learning. Fuqia që mund të jetë më e rëndësishme në formimin e shumicës së udhëheqësve është mësimi, pra të mësuarit. Njeriu mëson vetë. And we are learning from experience, we are learning from people, we are learning from successes and from failures, and we are learning from leaders and from followers. Edhe ne mësojmë nga shumë gjëra, nga përvoja, nga njerëz të tjerë, nga sukseset, nga dështimet tona, edhe nga udhëheqësit dhe madje nga djegësit tanë. This was said by an author, a Pulitzer Prize winner, James Burns. Edhe kjo ishte thënë nga fituesi e çmimit Pulitzer, James Burns. Yes, and it's amazing for him to write a book on leadership and saying this key thing, that learning is the key thing. Edhe është interesant, ai e shkroi këtë libër edhe tha që aty që mësimi është si themeli për udhëheqësinë. For me, the most important part of this quote is the last line. Për mua pjesa më e rëndësishme është ajo e fundit. Which says you're learning from leaders, but you're also learning from followers. Që thotë që ne mësojmë nga udhëheqësit, por edhe nga ndjekësit. So then, as you're all teachers, let's see if you can learn anything from your students, from your pupils, from your colleagues. Edhe çfarë mund të mësoni ju nga nxënësit tuaj, nga kolegët tuaj. There was a study on the power or the impact, the influence of shame towards pupils. Ka qenë një studim, kërkim pra, rreth turpit, dhe rreth ndikimit e turpit tek njerëzit. And it was found that 85% of the students had one incident in their school years Dhe u gjetën që 80% e njerëzve që u intervistuan, ata kujtojnë të paktën një incident nga shkolla, nga familjet e tyre. An incident in which a teacher would say to the student, you're stupid, or you're not good enough, or you get this, doing something shameful towards the student. Dhe ky incident ishte poshtërues, si diçka si mësues kur thot ti e budall, ti nuk vlen, edhe gjëra të tjera lënduese. And that incident changed
the way in which that student perceived education and self-worth. Edhe ky incidenti poshtërues kishte ndryshuar mënyrën se si ata mendonin për veten e tyre. Maybe you can find yourself in this 85% of the students who had a teacher saying him or her, "You're not good." Ndoshta edhe ju e keni ndonjë kujtim të tillë nga fëmijëria ku ndoshta mësuese juaj ose dikush tjetër ju ka thënë që domethënë diçka poshtërues dhe kjo e ka ndikuar akoma mbani mend këto fjalë. But the same study found also something very positive. Por të njëjti studim gjeti zbuloi diçka tjetër, pozitiv. And that is that 90% of students Edhe kjo identify ishte another type of incident edhe 90% e njerëzve kujtonin diçka tjetër, jo diçka negative. in which a teacher, a coach, a mentor Edhe ato ishte që ndonjë mësues ose trajnues, mentor, pra encouraged them and said, "You're good. You can do even better." edhe që kishin thënë atyre, je shumë mirë, mund të bësh akoma më mirë. Now, where are you in those 85, in those 95, 90%, in the good or in the bad? Se ku jeni ju? Tek ato 85 apo ato tek 90? So then come these questions like, what if that bad leader pointing out was you? Po tani lind pyetje, reflektim për veten. Po sigur keni qenë ju si një udhëheq si keq, një që e ka poshtëru dikë. Or on the other hand, what if that redeemed learner was you as a student? Po sigur e keni ju ai që mësua diçka të mirë dhe u transformua. We can ask ourselves what motivated those teachers to change a student. What was their motivation? Dhe interesante, çfarë motivoi ato mësues që ta ndryshonin një nxënës të tyre? We can even go further and say what values were there laying at the foundation of such an approach? Mund të madje shkojmë më tej e pyesim cilat vlera kishin ata. I just wonder, was there any calling, like a calling from above, from somewhere else? Mos kishte që ata ndjeshin ndonjë thirrje nga lart? I'm just thinking, were those teachers playing in a different league? Because I would like to be one of them. Edhe nga njerë mendoj, po luanin këto mësues në një ligë më të lartë, sepse në fakt unë do të doja ta bashkoja me ata. So let's start with leadership or leading. Tani vazhdoj me udhëheqësinë. There are different words that come up when we think of leadership. Kur mendojme për udhëheqësinë, na vijnë ndërmend disa fjalë. And you can think of them like anything that you see now on the screen, and we'll have an activity right now. Okay, këtu e kemi fjalët në anglisht, por tani do të kemi edhe një aktivitet. If you can associate anything with leadership, I'll turn now to my colleague Christiane to lead on this first or pre-exercise. Yeah, so we put it into the chat. A question for you, Në chat e keni një pyetje, and either you write it directly into the chat, or edhe mund të klikoni te chatin, you take notes for yourself. ose mund ta merrni shënime.
Edhe është, a mund të bën një listë me 5 elemente që i lidhni me leadershipin ose me udhëheqësinë? For sure, we would love to see your comments directly in the chat. So, Do ishte shumë bukur në qofse do na shkruani në direkt në chat. so our question E is, tuaj. what are your 5 elements you associate with leadership? Pra, çfarë elemente ju lidhni me leadershipin, me udhëheqësinë kur mendoni për atë? So feel free to use our chat function. And I see the Okay, we responses have, coming in. Think a moment about it. What are okay. you associating with leadership? Mendoni pak tani. Merrni pak kohë mendoni edhe na shkruani në chat. Thank you, Christina. Faleminderit Kristina. And Elieva, Bjerta, Mimosa, Yes. Sonila. So the answers are Alma, thank you for sharing. mhm, inspiring, supporting, friendly, Jella, Violetta, thank you. Nazer, it's cooperating, optimistic, as is respectful, I see some overlapping. appreciating. Yeah. Natasha, Sonila, iPhone 5. Visionist, I like that a lot. We can understand a few words from there. Yes. Organizer, visionary, missionary. Integrity, Alma, and Juliana. Thank you so much for putting your that up what you associate with leadership. Organizer, that is what I understand. Wow, it's rich. Christian, what can you do with that? Can we Back then, to you. I don't know, just move towards Back to you. drafting a first definition of leadership? So, pra do të bëjmë një shkrim për përpjekje e parë për kufizuar udhëheqësinë. So we go one level higher, that you put that into your first little concept. What is leadership for you? Ta shkojmë një shkallë më lart tani. Now, they're supposed to do something else now? Yes. Yes, that's the second question after we brainstorm a bit about leadership. What are No, 5 aspects? And now to put it in a phrase, leadership is leadership is. Pra tani duhet ta shkruani në një fjali këtë. Leadershipi është ose udhëheqësia është. Kjo. Yes, using those 5 words, they may draft a first definition of leadership. So, duke përdorur këto 5 fjalë që e kishit nxjerr, tani shkruani si një fjali. Like leadership, it's a process it's an initiative, it's an art. Shaping the future. Për shembull, udhëheqësia është procesi ose diçkajes, ose leadershipi është Okay, they are coming. They're coming. Formimi e së ardhmjes. Or like Tuta says, leadership is communication, organization, and vision. Wow, nice. Thank you again, Sonila, Naza, Christina.
Gentian, Teuta, Jela. Sorry if I pronounce your names in the wrong way. I'm just reading them phonetically. Valida, Natasha, Etleva, Mimosa. Wow, you have beautiful names. Emra That's shumë very të good bukura. now. Yes. We have several definitions here, probably about 10 already. Probably we Yeah, should also save this chat. yeah. Wow, Violetta, Nurane, Rabie. Thank you so much for thinking, developing your own different leadership. Violetta says leadership is ability to lead people by inspiring them to reach the common goal. All right. And The you will see in a leader is minute. not the one who just gives the orders, but also impacts positively, communicates the vision, and motivates people, leading to the right direction. Wow, thank you for all your contributions. You will see in a minute why it's so important that you have a definition for leadership. Faleminderit shumë gjithëve dhe pas pak ja do të shikoni pse është aq e rëndësishme ta keni një përkufizim për çfarë është udhëheqësia. Yes, because I hope you can, or let me see. I'll share my screen now, and we can see some, of those official definitions. It doesn't mean that yours are wrong. It just means that you may now have some standards to evaluate, to compare your own definitions. Ja, këtu e kemi disa përkufizime zyrtare, mund të themi, se çfarë është udhëheqësia. Nuk do thotë që përkufizimet tuaja ishte gabim, por paktën kemi të nica standarde. So I'll start from top left, going clockwise. Ta nisim nga lart, majtës edhe shkojme kështu sipas orës. So leadership is a process whereby an individual influences a group of individuals to achieve a common goal. Pra, udhëheqësia është një proces në të cilin një individ ndikon te një grup individësh për të arritur një qëllim të përbashkët. And you can see here, it's a process. Pra, këtu e shohim është një proces. It involves different people. E përfshin njerëz të ndryshëm. The power is influence. Fuqia është ndikimi. And the aim is to reach a common goal. Dhe qëllimi është ta arrijë qëllimin. Now, if we move to the second definition, në qoftë se shkojmë tek përkufizim tjetër, we see something more there. There are some ideas that are being expressed, whether in talk or in action. Kemi disa idet me fjalë dhe me vepra. And those ideas are recognized by the others, by the group, as something valuable. Dhe këto janë parë nga të tjerët si diçka të vlefshme. But if we go to the third definition, we find it as an art, not only a process, an art. Kurse këtu, përkufizimi i tretë përkufizon udhëheqësinë si art. And that is to mobilize others who then will say, mobilizimit të tjerëve. Who then will say, we want to struggle along with you to reach that goal. Pra, mobilizimet të tjerëve të bën që të tjerë thotë po, ne duam të luftojmë për ato aspirata që ke ti.
As we said, we'll have this presentation available for you, so you may take any screenshot or just wait for the file to reach you. Ju mund ta bëni foto ekranit, por gjithashtu ju do keni këtë materialet ne do ju dërgojmë më vonë. But you can see already here, you have one individual who's influencing other individuals, not by force, not by power, not by any, I don't know, blackmailing or anything. Po ne këto ju shikoni këtu e ne shohim që udhëheqës është një që ka ndikim tek shumë veta, por me anë të frymëzimit, jo me anë të forcës, të detyrimit, të shantazhit apo ku diun. It's rather expressing some ideas that resonate with the others. Është më shumë si kur një njeri shpreh idetë të cilat janë se cilët rezonojnë me të tjerët. So now with these four definitions on your screen, Tani këto kemi 4 trokufizime tek ekrani. we will go to the next exercise. Shkojme tani tek aktivitet tjetër. Christiane, back to you now for our next exercise. We want to keep it interactive. So you are ready for the next Yes, sharing your thoughts on the screen? Yeah, you are? Good. So our next question is Pyetja tjetër është kjo. identify 3 leaders that you admire. Pra, identifikoni 3 udhëheqës që admironi. And they can come from diverse fields. They can come from politics, royalty, sports, business, military, religion, arts. Mund të vinë nga fusha shumë të ndryshme, duke përfshirë politikën, familje mbretërore, ushtri, sporti, fen, biznesi, art të tjera. Which 3 leaders do you admire? Na shkruani 3 udhëheqës që ju admironi. I'm looking Feel free forward. to put those 3 lists, Yes. those lists. We are really curious. Jemi shumë kurioz se çfarë janë 3 persona që ju thoni, wow, më pëlqen, u dua ta jem si ky njeri. Della, Gabriel Garcia Marquez, Winston Churchill, Gandhi. Well-known people. Thank you for your contribution. Shumë faleminderit për kontributet tuaj. Looking for other good leaders, Po presim nga të tjerët. the leaders that you admire. Na shkruani. Kë admironi? Juliana, God, Sport, and Art. Edleva, Alma. Alma says my parents. First, number 1 is her parents. Oh, beautiful. Then is one Albanian politician. No, actually, 2 Albanian politicians, I think. Okay. And Lerina says Abraham Lincoln. Which other leaders do you admire? Okay. Mother Teresa. Mother Teresa. Aha, Christian. Moses. Martin Luther. And Cheesy Louis. Gentian. Oh, Jesus, Pestalozzi, and Lincoln. Again, Mother Teresa. Jerry. Professor? The chemistry professor of high school. Tony Blair and Albanian actor. Nice. Okay. Okay. And Rita has quite a lot of also people that she admires. And I see Bill Clinton.
I see Mother Teresa is really coming up various times. Yes. Pinka Kurti or Kurti is here again. Greta Duma, Sally Berisha. Wow, beautiful. Thank you. Ismail Kadare. Okay, now we have other names: Nelson Mandela, Princess Diana, Martin Martin Luther Luther King. King and Gandhi. Wow, it's a nice variety. Ismail Kadare. Who is Kenda Boy? Skander Bell. He's a Oh, national his hero. helmet, I think, is in Albanian Austria. national hero. Okay. Museum. That's a great he's Albanian historical leader. He didn't let Muslims go enter the Europe. Okay. Okay, because Yeah, that's in very Islam, he didn't let he was he saved Christianity in Europe actually. okay. Again, Yeah. Mother Teresa and Martin Luther, Greta Thunberg. Yeah, Christian, what are we doing with these leaders now? All right, now if we have these names now, can you look at your own list? Each one, please look at your own list. Tani secili shikoni listën tuaj And see if there is any philosopher on your list. edhe shikoni a ka ndonjë filosof në listën tuaj. See if there is any woman on your list. We saw Mother Teresa several times. A keni ndonjë femër në listën tuaj, si e kishim në Terezën për shembull? See if your leaders are contemporary or they lived in Middle Ages or back in the ancient times. A janë bashkëkohorët tanë apo kanë jetuar shumë kohë më përpara? And now three key questions. Tani tre pyetje të shpejta. In your list of three, is the first one a powerful leader? A është në listën tuaj numri 1 një udhëheqës fuqishëm? And if it's powerful, in what sense? Edhe në qoftë se është e fuqishëm, atëherë në çfarë sens? Në çfarë For kuptimi? example, somebody said, my parents, well, are they as powerful as, let's say, Tony Blair? Për shembull, dikush tha prindrit e mi, a janë prindrit tuaj po aq a janë të fuqishëm në po në të njëjtën mënyrë si për shembull Tony Blair? Yeah, but the most important one, and I see several answers here, is a teacher on your list? Por pyetja e rëndësishme, a keni ndonjë pedagog, ndonjë mësues në listën tuaj? For example, Christina said Montessori. Për shembull, Kristina tha Montessori e përmendi. You're all teachers. My question is there any teacher on your list of leaders? Ju jeni mësuesit. A keni gjithashtu një mësues në listën tuaj e njerëzve që udhëheqëse që admironi? And I said that because the definition of spiritual leadership is as follows. Dhe udhëheqësia shpirtërore për kufizimin e kësaj është kjo. It's not about power, politics, weapons, money, nothing like that. Nuk ka të bëj fare as me paran, as me politik, as me arma. Let's read. Spiritual leadership focuses on that type of leadership that utilizes values, a sense of calling, and membership to motivate followers. Pra, udhëheqësia shpirtërore fokusohet tek vlera, ndjenja e thirrjes dhe përkatësia për të motivuar djegësit. I honestly hope that this resonates with you as teachers.
Unë vërtet, sinqerisht, shpresoj që kjo është e vërtetë edhe në jetën tuaj, Because you can see here the three key elements of spiritual leadership: sepse këtu shohim tre elemente të udhëheqësisë shpirtërore: values, vlera, a sense of calling, ndjenja e thirrjes and membership, being part of something greater. dhe përkatësia e diçkajes më e madhe se jemi vetë. Dear teachers, these are your tools, your weapons, your secret or your secret, secret. Yeah, but I don't want to use weapon. It's more like, it's that golden card that you have. Pra, të dashur mësues, këto janë ato armat tuaja, këto janë veglat tuaja, ose karta, letra e artë, do më thënë, për ju. Yeah, let me illustrate. Let me illustrate this. Të bëj një ilustrim tani. Have you ever played lottery? A ke ndonjëherë marrë pjesë në një lotari? And you scratch there and you're hoping to see a figure with many zeros. Edhe ka njerëz që marrin pjesë edhe ata shpresojnë që do ta gjejnë një me shumë zerot mbrapa. Now, if you were to win the lottery, would Tani, you nëse quit your current job? ju fitonin lotarin, a do të hiqni dorë nga puna juaj? Now, imagine you win $1 million. Would you quit your job? Imagjinoni, nëse fitoni në lotari $1 milion, a do ta largonin nga shkolla, nga profesioni si mësues? There was a survey done about this specific question. Ka ndodhur një pyetësor me këtë pyetje. And people were answering, saying half of them said, definitely, I will quit my job and do something else. Dhe gjysma e njerëzve direkt e përgjigjen po, patjetër unë do largoj nga puna ime. Another big chunk, about 20%, said, probably yes. I will quit. Edhe shumë të tjerë, është goxha një pjesë e madhe, sa po, ndoshta. But there were 10% who had a different opinion. Por kishte një pakicë që kishin opinion ndryshe. And they said, definitely not. I will not quit my job. Edhe ata thanë, jo, as pak, në asnjë mënyrë. Well, I think these are the people that we are looking for. Dhe këta janë njerëz të cilët ne kërkojmë në arsimin. They hear and feel a different calling. That is calling. Ata kanë një sens thirrjeje për të qenë mësues. So if you're that teacher that wins $1 million, nëse ju fitonit $1 milion, what if then we ask you, would you do exactly what you do now, but 10 times better? A do të vazhdoni të bënit atë që bëni tani, vetëm 10 herë më mirë? If you won $1 million, would you help some poor students, for example, to go to university? A do të sponsorizoni disa studentë varfër për të shkuar në universitet? Or maybe would you build a new school?
Apo ndoshta do të ndërtonit një shkollë të re? Ose riparonit ato Or që kanë perhaps nevojë për you may riparim? establish, that dream education program that you had in your mind all along. Apo ndoshta do të krijonit programin tuaj ideal arsimor? You see, you can add your own now. What I would do with $1 million and still do my job as a Si, teacher. ja mendoni, qa do të bënit duke mbajtur atë profesion që keni. Accordingly, now with this values, calling, and membership, we'll go to our next activity. Edhe me këtë ndërmend do kalojmë tek një tjetër aktivitet. No. After we elaborated on this $1 million question, Pasi kemi reflektuar mbi pyetjes së loterisë $1 milion, the question is now to you. tani kemi pyetje. Actually, For it's a you. question which we already asked a few minutes ago. Në fakt është përsëritja e një pyetje që kemi patur përpara. But you might now revisit what you just wrote down when we asked the question, what is leadership? Tani pasi kemi bërë këto reflektime, ta kthejmë brapsht edhe riformulojmë sërish se çfarë është udhëheqësia për ju. So including into your definition, Pra bëni një përkufizim this të ri, the aspect of what values to me, duke bazuar se çfarë vlera keni, is there a sense of calling? a ka një thirrje, And sens i thirrjes, that connecting to people. edhe ata përkatësia, domethënë lidhje me njerëz të tjerë. Yeah, so we are looking forward to get again your definition. Leadership is. Pra, po presim sërish që të shkruani leadershipi është pika pika. And we are looking forward to read your answers in the chat. Pra, Sure. po presim përgjigjet tuaj në chat. Çfarë është udhëheqësia për ju, duke mbar përsysh vlera, thirrje dhe përkatësi. And while the answers come there, we'll continue with the presentation here. Ndërsa po vinë përgjigjet në chat, ne do vazhdojmë. Our kids, our students, looked up to us knowing that we know more, we are more powerful than them. Nxënës zakonisht na shikojnë, na admirojnë sepse kemi më shumë njohuri, dituri se kanë ata. And every little child has this idea of a superhero, a higher power. Çdo fëmijë ka këtë idenë e një superhero që ka super fuqi. And looking at the list, the names that you've given out there, for example, Nelson Mandela, he was in prison. What is his source of power? Mbani mend Nelson Mandelën, ai ishte në burg. Ku perte ai fuqinë për të vazhduar? And there were other names like Mother Teresa. She didn't have any tanks, any armies, any bitcoins. Edhe për shembull Nën Tereza, ajo nuk ishte as ushtri, as arma, as bitcoins. So we all know there's something out there where we draw our power from. Por ne gjithë e dimë që ka aty diku, domethënë për rreth nesh ka fuqi që ku mund ta marrim, është burim fuqisë. And that's where we come now to spirituality. What Edhe is këtu- spirituality?
Edhe këtu prandaj ne arrime tek spiritualiteti. Çfarë është spiritualiteti? For example, I'll share only three definitions this time here. Këtu do ju ndaj me ju vetëm 3 përkufizime. Spirituality is the way in which people understand and live their lives in view of an ultimate meaning and value. Mënyra se si njerëzit e kuptojnë dhe jetojnë jetën e tyre në përputhje me kuptimin dhe vlerën e tyre përfundimtare. Kjo është spiritualiteti. For others, it's a subjective experience of the sacred. Pra, për të tjerët është një përvojë subjektive e të shenjtës. For example, you may be in front of a mountain, a Për rainbow. shembull, mund ta, për shembull, njerëzit sikur grinë në admirim, në mahnitje kur janë para një male të madh ose para një ber. One may be in a cathedral, but another one may be just listening to a concert and still get that feeling of a sacred something. Për dikë këtë ndjenja e shenjtës mund të ndihet në një katedral të bukur, po për tjetrën mund të jetë në ndonjë koncert duke dëgjuar muzikë. And that's why we say the third definition, it's a quality that goes beyond religious affiliation. Edhe prandaj tek përkufizimi i tretë ne themi që ajo shkon përtej përkatësisë fetare. And yet strives for inspiration, for reverence, of meaning, purpose. That's what spirituality is. Por spiritualiteti përpiqet për frymëzim, derim, admirim, kuptim dhe qëllim. You may think that spirituality is associated with religion. No, it's not. Ju mund kujtoni që spiritualiteti është barazuar me fen, por nuk është. You'll find indeed spiritual people as religious people, yes, like Mother Teresa. Ka njerëz fetar që janë shpirtëror, si Nën Teresa. But there are also people, and you may be one of them, saying, I'm secular, and yet I sense something spiritual there. Por ka edhe njerëz sekular, ndoshta edhe disa prej jush jeni të tillë që thënë jam sekular, por unë ndjej që ka ndonjë gjë shpirtërore në këtë botë. And some of you may be somewhere in between, saying, I'm neither religious nor secular, but I still sense something that I cannot explain. Edhe ka njerëz që thonë, nuk jam as fetare sekular, por unë ndjej që ka ndonjë gjë shpirtërore rreth. Let me give you an example from this association, Alcoholics Anonymous. Të marrim një ilustrim nga alkoolist anonim. You know, people have issues in life, whether it's drugs, whether it's alcohol or something else. Pra, ka njerëz që kanë varësitë të ndryshme, si alkooli, droga e tjera. And they go all the way down and down and down. They reach a bottom. Dhe jeta e tyre shkon poshtë. And for somebody who drinks, you know, the life can become absolutely miserable. Edhe për një pianec, pra, jeta mund të bëhet shumë dëshpërume, shumë e keqe. So they reach that point where they say, if I could save myself, I would do it, but I have no power. Edhe pra edhe ka këto njerëz që arrin në pikën më të ulët të jetës së tyre edhe thonë,
Unë nuk më pëlqen si jetoj, unë do ta doja ta shpëtoja veten, por nuk ka fuqi, nuk mund ta ndryshoj veten time. So then in one of their books, in one of their steps, there, in fact, is step number 2, they reached to this sentence that I'm sharing with you now. Edhe ata kanë 12 hapa, edhe tek hapi I dytë të programit, And they say, we had to find a power by which we could live. And it had to be a power greater than ourselves. ata e thonë që ne duhet të gjejmë një fuqi me anë të së cilës mund të jetojmë, dhe ajo duhet të jetë një fuqi më e madhe se vetja jonë. Ky është hapi I dytë të alkoolistët anonim. They are not religious. I'm not talking about going to church. These are all kinds of people. Ata janë njerëz të ndryshëm, nuk janë fetar të gjithë. But they realized they need a higher power. Por ata e kuptojnë që ka nevojë për një fuqi më të madhe se vetja e tyre. So then when we talk about spiritual or spirituality, we are looking for something like this. Pra, kur ne kërkojmë spiritualitetin, ne kërkojmë diçka e tillë. We're looking for meaning. Ne kërkojmë kuptimin. Does my life matter in any way? A ka jeta ime kuptim, a ka rëndësi, And that is reflection. reflektim, You want some inner connectedness. No, you ju want to, dëshironi një lidhje e brendshme, you feel inspired for creativity. jeni frymzuar për krijim të ri, You go through a process of transformation as a ju kaloni person. një proces transformimi, You feel there is a sacred dimension in different aspects of your life. e ndjeni që ka një dimension I shenjtë në disa aspektet e jetës suaj, And then you feel energized to move and change something. edhe atëhere ju ndjeni ato energjinë, fuqizoni me energjinë për ta vazhduar jetën edhe për ta ndryshuar diçka. All right, we have 2 more definitions and then final thoughts. E kemi edhe 2 përkufizimet e tjera dhe pastaj do përmbledhim. The heart of leadership has to do with what an individual leader believe, value, and dream. Zemra ose fryma e udhëheqësisë ka të bëjë me atë që besojnë, vlerësojnë dhe ndërrojnë udhëheqësit individual. What are they focused on? Ku janë përqendruar ata? What's their commitment to? Dhe ku janë përkushtuar? You know, it's about that vision that he has for the followers. Pra bëhet fjalë për vizionin personal për ndjekësit e tij. It's not about managerial control. Nuk ka të bëjë me kontroll menaxherial, But it's about focusing on the energy and the commitment of the team. por tek energji dhe përkushtim të ekipit. A second definition goes like this. Kurse përkufizimi tjetër është ky. It's comprising values, attitudes, and behaviors. Pra, përbërja e vlerave, qëndrimeve dhe sjelljeve. And those are necessary to motivate others. Këto janë të nevojshme për të motivuar të tjerët. Which means number 1 and number 2. Number 1 is creating a vision. Kjo në kupton pikë e pari krijimin e një vizioni, So then your students will also feel a calling. në mënyrë që edhe nxënësit tuaj të ndjejnë një thirrje, To find a meaning for their life so that they can make a difference in the world.
të gjejnë pra kuptim për jetën e tyre, që ata mund të bëjnë ndryshim në këtë botë. but also about building some connections, a membership kind of thing with others. Por gjithashtu është lidhje, bashkimi, pra që të ndjeni një përkatësinë së where bashku. one would feel or will feel like being both being understood and also appreciated. Ku njerëzit ndihen të kuptuar, por gjithashtu edhe vlerësuar. And again, I think the classroom is the perfect environment for such a thing. Dhe unë besoj që klasa është një mjedis i përsosur për këtë gjë. And you all know that you're leading your students beyond what happens in that hour in the classroom. Edhe ne gjatë mesimeve ju po udhëhiqni nxënësit tuaj përtej klasës. So then we'll say spiritual leadership means to have higher standards, principles, and values. Udhëheqësia shpirtërore ka standarde, parime dhe vlera më të larta. It means to have that moment of spiritual reflection, like an awakening. Kjo do thotë që keni një reflektim shpirtëror që mund ta shpjegoj si një zgjim shpirtëror. And like the picture is here now, you go through a dark forest and somewhere you see the light and you go through a personal transformation. Është sikur jeni në një pyll të errët edhe papritur e shikoni dritën, edhe ju kaloni një transformim personal. Then suddenly your talents become sanctified talents. You use them as spiritual gifts. Edhe ndodh atëherë që talente që keni ata papritur shenjtërohen dhe ju e përdorni ata si dhuntit shpirtërore. And you're leading your students not to make more money, but you lead them to uplands or to somewhere higher. Idealist, something, yeah. Pra ju atëherë ju udhëheqni nxënës tuaj jo për të fituar më shumë para, por për të bërë ndryshim në botë, për të ndjekur dhe arritur ideale. A spiritual leader will always be aware of a great controversy between good and evil. That's why we talk about values. Udhëheqësia shpirtërore do thotë jenë vetëdijshëm për një konflikt të madh midis së mirës dhe së keqes. Pra vlerë, konflikt vlerësh. And when you have values, it's not about you being served, but you serving others. Edhe kur e keni vlera, kur bazohen tek vlera, atëherë nuk ka kjo udhëheqësia juaj nuk është që të tjerat ju shërbejnë ju, por që ju të shërbeni të tjerët. In other words, it's not much about whom you lead, but rather whom you follow. Edhe është pra më shumë jo ata që jo për ata që udhëheq, por për ata që ju ndiqni. It's like number 4 here. Where do you draw your inspiration from? Sa nga ku e merrni frymëzimin tuaj? Or even as the last line says here, who sets your agenda? Kush e përcakton agjendën tuaj? You know, when you wake up in the morning and you think about your students, who makes your agenda for them? Kur ju qoheni në mëngjes edhe mendoni për nxënësit tuaj, kush bën agjendën tuaj?
Let me end with this one, and you can read it for you. Read it out loud. Dhe të këti e kemi një citat bukur nga Nën Tereza. Sëmundja më e madhe në Perëndim sot nuk është tuberkulozi ose lebra, por të qenit i padëshiruar, i padashur dhe i papërkujdesur. Ne mund të shërojmë sëmundjet fizike me ilaçe, por i vetmi shërim për vetmin, dëshpërimin dhe humbjen e shpresës është dashuria. Ka shumë njerëz në botë që po vdesin për një copë bukë, por ka edhe më shumë që po vdesin për pak dashuri. Varfëria në Perëndim është një lloj tjetër varfërie. Nuk është vetëm një varfëri e vetmisë, por edhe varfëri shpirtërore. Ka një uri për dashuri, ashtu siç ka një uri për Zotin. I hope you can see how a spiritual leader talks. Ju mund të shikoni një shembull bukur se si flet një udhëheqës shpirtëror. It's not about material things, Fokusi nuk është tek gjëra materiale, but it's about the other dimension out there. por tek dimensioni tjetër për te And nesh. this is not idealistic, this is not utopic. Dhe kjo nuk është gjë utopike, diçka e pamundur, But rather saying, who sets your agenda and whom are you serving? por pyetja është kush përcakton agjendën tuaj dhe kë shërbeni ju. All right, so the final thought for now is coming back to that illustration from the beginning. Edhe le ta kthehemi prapë tek ai ilustrimi që kishim në fillim të trajnimit. 85% of us can identify an incident that changed us as learners, feeling I'm not good, I'm not worthy. 85% prej nesh ne mund ta kujtojmë një kujtim nga fëmijëria, nga një gjë ku dikush na ka përçmuar edhe kjo ka ndikuar tek ne ende deri në ditën e sot. But also 90% of us, even more, can identify one mentor who said, you are good, you can do even better. Dhe por në 10, kjo do thotë akoma më shumë përqind, e mbajnë mend një person që ka thënë diçka pozitive, që ti vlen, ti mundesh. So then I'll say, what made this difference? Çfarë bën ndryshim? Can you be in the number of 90% that encouraged a student? A mund të bëni ju nga ato 90% nga ato që motivues pozitiv që krijojnë Can you refrain? Can you stay away from being in the number of 85 who always point out to somebody, criticizing? Edhe a mund të jeni jashtë atyre 85%-ve, pra të mos jeni atë njerëz negativ që kritikon edhe poshtëron përçmon tjetrin. And maybe if you were among those 85%, then you moved, you learned from this, becoming better. Edhe në qoftë se keni patur këtë përvojë, ju mund të lëvizni nga Doing something për më better. të mirën, pra. So then the question, and that's the final question, is, can we lead ourselves before leading others? Edhe pyetja përfundimtare është, a mund të mjeshtërojmë veten që ta mjeshtërojmë vetë udhëheqësinë, pra që të udhëheqim veten tonë. Well, this would be the title of our next presentation 2 weeks from now. Ky është titulli e trajnimit i ardhshëm që do kemi pas 2 javësh. Which is mastering self-leadership. Pra mjeshtërimi i vetë udhëheqësisë. Looking forward to seeing you in 2 weeks from now.
Mezi po prest ju takoj sërish pas 2 javë. Thank you very much. Thank you very much, Cristiano. Faleminderit shumë të gjithë. Thank you very much. It was wonderful message and one inspiring and activities and everything. So thank you very much. And you can learn the new word in Albanian. Thank you means faleminderit. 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 You can read it in chat now. Okay, let me Po see it sa po i right there. mësoj Kristianët dhe Kristianes dhe fjalën faleminderit. Dhe Faleminderit. thashë do ta lexosh në Faleminderit. chat tani. Faleminderit. Thank you very much. Natë Pra rinja. të dashur mësues, do të dëgjohemi në datën 9 maj. Do vazhdojmë me udhëheqësinë, mjeshtrimi i vet udhëheqësisë pra me tema tjetër. Do kemi kështu deri në qershor 2 herë në muaj. Dhe besoj do jetë fantastike dhe lajmëroni dhe kolegët tuaj dhe miqtë tuaj për të vazhduar pra këtë serinë për udhëheqësinë, leadershipin. Shumë faleminderit për pjesëmarrjen, shumë ata që janë për të parë mund na dërgojnë me mesazhe këtu. Keni dhe faqen e internetit, merreni të gjithë, është Him Research, aty do keni dhe fotot. Është himresearch.org Albania, a do keni dhe materialet besoj. Edhe po lexoni, është i faqe i internetit për Shqipërinë, për shqiptarët, që është bërë apo sa fat për ju. Kështu që për të gjithë ne, për shqiptarinë.